Ministria e Arsimit dhe Sportit ka vendosur që të shtyjë pa afat regjistrimet në klasat të para dhe të dhjeta, pas mbylljes së detyrueshme të shërbimeve publike të platformës e-Albania. Nga ana Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit për shkak të sulmit kibernetik. Ministria e Arsimit dhe Sportit Evis Kushi bëri të ditur se për shkak të sulmit kibernetik ndaj platformës e-Albania, e cila ndikon edhe procesin e regjistrimit për nxënësit në klasat të para dhe të dhjeta, ka vendosur që afati në regjistrimeve ta shtyjë deri në një datë të pacaktuar. Ndërka, qeveria shqiptare reagoi në një deklaratë për ndërprerje në shërbimeve online, duke theksuar se sulmi kibernetik është kompleks dhe në shkallë të gjerë u konstatua mes ditën e së premtes më 15 korrik. Në deklaratë thuhet se më njëherë, duke ndjekur protokollet e reagimit, u krye izolimi infrastrukturave dhe sistemeve qeveritare për të garantuar mbrojtjen e të dhënave. Sipas qeverisë shqiptare, metodat mbi të cilat aktorët keqbërës kanë vepruar janë të ngjashme me sulmet e vitit të fundit të vënë re në hapësirën kibernetike ndërkombëtare. Kryeministria theksoi se këto metoda maskohen fillimisht me sulme të tipit ransomware, me anë të cilave keqbërësit kërkojnë të largojnë vëmendjen nga qëllimi real, që është sulmi ndaj sistemeve kritike. Hapi dytë i këtij sulmi të përqendruar dhe sofistikuar është goditja në sistemet kritike digjitale të shtetit shqiptar për t'i nxjerrë jashtë funksionit. Në deklaratë thuhet se detektimi dhe përgjigjja e shpejtë ndaj këtyre sulmeve bëri që sistemet qeveritare të dalin të paprekura. Që në momentet e para të evidentimit të këtij sulmi, sipas njoftimit, AKSHI është duke bashkëpunuar ngushtësisht me partnerët tanë të Microsoft nëpërmjet ekspertëve të tyre më të mirë kibernetik të detektimit dhe përgjigjes ndaj incidenteve. Gjithashtu ekspertët e Jones Group International kanë ardhur në Shqipëri për trajtimin e situatës dhe kthimin sa më shpejt në normalitet. Qeveria garanton se sistemet qeveritare kanë të gjitha backup-et dhe janë të sigurta, ndërkohë që autoritetet janë verifikuar sistem pas sistemi përpara se shërbimet të kthehen sërish online dhe në funksionalitet të plotë. Këshilli i ministrave siguron të gjithë qytetarët se të dhënat e sistemeve të informacionit të shërbimeve qeveritare janë të sigurta dhe të paprekura.